Bashkia e Pugërdecit për disa ditë është ka nisur nga puna për pastrimin e lumit të Vërdovës, i cili në fakt në gjendjen që ishte, kërcënon të mjaft banesat të cilat janë të vendosura për gjatë ti. Për gati 3 ditësh aty janë duke punuar mjetet e bashkisë për pastrimin e këti lumi nga 1 maj deri tek ish Venecia, në mënyrë që të shmangen përmbytjet dhe çdo problematik tjetër që mund të vijë si pasoj e vërshimit të ujrave dhe inerteve në përmjet këti lumi. Pastrimi lumit të Vërdovës vjen pas pastrimit edhe të dy lumejnve të tjerë, atit të qytetit dhe lumit të Starovës. Kjo është në vazhdim të planit të bashkisë për të pastruar të gjitha pikat e lumejve, të cilat ishin ka qenë problem në vitet e kaluara, kështu që filluam me lumin e qytetit, pastruam në gjithë gjatësinë e poshtme të lumit, vazhdojmë me lumin e Rëmenjtë ose të Starovës, dhe tani jemi përqendruar në pastrimin e gjithë lumit që nga 1 maj deri në mëyrje të Vërdovës. Kjo është në planin e punës për të para përgatitur monument për sezonin e dimrit, i cili parashikohet me rreshje, dhe në këtë mënyrë do të eliminohen të gjitha rreziqet që mund të vinin nga përmbytja që kanë bërë në vitet e kaluara këta lumenjtë.